Demokratët votojnë sot për të zgjedhur kryetarin e ri të partisë. Basha e quan procesin një model, ndërsa rivalet denoncojnë parregullsi me listat dhe vëzhguesin. Sali Berisha nuk ndryshon qëndrim për mundësinë e rikthimit të tij në krye të Partisë Demokratike. Pas votimit ai qëndron 2 orë në zyrën e Luzim Bashës. Policia e Fierit arreston pronarin e një lokali si dhe 3 punëtor për një ndërtim pale në plazhin e Darzezës, 2 në Pranga edhe në Tiranë. Shpejtësia e lartë. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar. Vizion Plus filloi më njëherë me zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Rreth 75.000 anëtar të Partisë Demokratike zgjedhin sot kryetarin e ri. Kutit janë hapur që në mëngjes dhe procesi po vijon në 76 qendra votimi. Lulzim Basha tha se procesi po ecë normalisht dhe përbën një vlerë, por rivalet e tij, Sheha i Harxhi dhe Kadilli, denoncuan largimin e vëzhguesve, presionet si dhe parregullsi me listat. Demokratët zgjedhin sot drejtuesin e tyre të ri. Prej orës 8 të mëngjesit në të gjithë vendin janë hapur qendrat e votimit. Procesi nisi normalisht në të 76 vend votimet. I pari që votoi nga radhët e 4 kandidatëve ishte kreu aktual, Lulzim Basha. Ai e cilsoi procesin zgjedhor si model, ndërsa premtoi se do ta vazhdoi deri në fund betejën kundër regjimit Rama Doshi. Në këtë proces, siç thash, unik të vlerave tona, të vlerave demokratëve, procesi të zgjedhjes me një antar, një vot të kryetarit të Partisë Demokratike. Këto janë vlerat tona, janë vlerat e demokracisë, janë vlerat e shprehjes lirë, janë vlerat e konkurrencës dhe vlerat e debatit. Me këto vlera e kemi nisur betejën për ndryshimin, për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Me këto vlera do ta çojmë deri në fund, deri në përmbysjen e regjimit Rama Doshi. Më pas ishte Fatbart Kadilli, ai që ju drejtua kutisë së votimit. Është një garë që u mbyll siç u nisë, pa barabartë, por është një garë për cilën jam i lumtur që ndeza shkëndijen e parë të saj. Ju rikthye gara Partisë Demokratike fal kurajos dhe propozimit. Ky është kontributi im i parë në vazhdim manifesti politik për ringritjen e Partisë Demokratike do jetësohet dita ditës për ta bërë këtë parti atë që ne të gjithë duam. Pasi hodhi votën në njësi numër 5, kandidatja në garë Edit Harxhi ngriti shqetësimin për parregullsi, pasi shumë prej anëtarëve sipas saj nuk po gjejnë emrin në listë. Suksese të gjithëve. Është proces me probleme shumë të mëdha, po ju them që anëtarësia është përgjysmuar në shumë detë të Partisë Demokratike, da janë penguar demokratorëve të para, themelus partije, të votojnë, vetëm sepse i thuhet që nuk janë anëtar aktiv të Partisë Demokratike. Akuza për parregullsi dhe presion e hodhi edhe Agron Shehaj. Ai tha se shumë prej vëzhguesve të tij janë përzën me forcë nga ambientet e votimit. Në Durrës kanë shtuar një listë re votuesish përveç listës që është dërguar nga Selia Qendrore në Tiranë. Votimet në PD kanë filluar me një standard demokratik shumë të ulët. Ju bëj thirrje komisionerëve dhe drejtuesve të partisë të mos i kthejnë zgjedhjet në një farsë elektorale. Por për kryetarin e Komisionit Zgjedhor të Partisë Demokratike, Jemin Gjana, procesi po zhvillohet normalisht, ndërsa vëzhguesit janë larguar pasi nuk kanë përmbushur kriteret e vendosura më herët. Nëse kanë probleme me individët që i qojnë në përfaqësim, se nuk ju qëndrojnë ose nuk bëjnë ato çfarë kërkojnë kandidatët, është çështje e tyre. Nuk kemi lejuar asnjëri të shkel asnjë prej rregullave dhe udhëzimeve që kemi dhënë. Të drejtën e votës e kanë rreth 75.000 anëtarë të Partisë Demokratike, të cilët do të zgjedhin njërin mes 4 kandidatëve: Lulzim Bashës, Agron Shehajt, Fatbart Kadillit dhe Edit Harxhit. Votimet po zhvillohen pranë degëve të Partisë Demokratike, ndërsa sipas udhëzimit, të gjithë anëtarët me të drejtë vote duhet të zgjedhin vetëm njërin prej kandidatëve, pasi në të kundërt vota do të cilësohet e pavlefshme. Të përjashtuar nga ky proces, sipas Komisionit Zgjedhor të Partisë Demokratike, janë të gjithë anëtarët që kanë bërë fushat haptas për kundërshtarët në zgjedhjet e 25 prillit. Procesi i votimit do të mbyllet në orën 19:00, ndërsa rezultati do të shpallet ditën e hënë.
Sali Berisha rikonfirmoi që ndrimin e tij se mund të rikthehet në krye të Partisë Demokratike. I pyetur për këtë çështje pas votimit, sot Berisha jo vetëm që nuk e mohoi këtë ambicie të tij, por tha se i ishte konsistent qëndrimeve të tij. Ish kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka votuar për kryetarin e ri të partisë më të madhe të opozitës. Por edhe pse sot ai vetë nuk kandidon, ka përsëritur mesazhin se nuk e përjashton mundësinë që të kthehet për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike. Unë jam konsistent deklaratat e mia. Por duke mos qenë zyrtarisht në gar, Berisha i ka bërë apel kryetarit që del sot nga vota demokratëve të mos përçaj partinë. Besoj se pasi kam shprehur qëndrimin tim për parakohësinë e saj, besoj se kjo nuk do të nxjerrë në të ndarë, por përkundazi do ta nxjerrë të bashkuar. Kandidatët kanë shprehur pikpamjet e tyre, çka është krejtësisht normale, por kandidatët janë zotuar që do të vazhdojnë pavarësisht nga rezultati, por pjekjet e tyre për Partinë Demokratike dhe vendin. Berisha ka preferuar të mos e thotë për cilin ka votuar, por ra në sy se pasi komunikoi me median, lideri historik i Partisë Demokratike shkoi në zyrën e Lulzim Bashës ku qëndroi për 2 orë. Do lidhemi tani me gazetaren tonë Olta Blatseri, e cila po ndjek nga afër procesin e votimit në Partinë Demokratike. Olta, përshëndetje. Përshëndetje. Olta, si po ecën në procesi deri në këto momente dhe a ka të dhëna mbi pjesëmarrjen? Në fakt, deri në orën 1, të paktën sipas dhënave të komisionit qendror të zgjedhjeve në Partinë Demokratike, pjesëmarrja e votuesve ka qenë 31% e është llogaritur që rreth 23.000 demokratë deri në orën 1 kanë votuar për kryetarin e ri të Partisë Demokratike. Por ashtu siç ndoqëm edhe në kronikat që u transmetuan, procesi është shoqëruar me akuzat forta nga tre kandidatët që garojnë për Vallë Bashës, Edit Harxhi, Fatbart Kadilli e Agron Sheaj. Kadilli ka theksuar se gara është e pabarabartë dhe ashtu si gjatë gjithë fushatës, kjo është e dukshme edhe sot në ditën e votimit. Zoti Sheaj ka denoncuar rastet ku vëzhguesit e tij nuk janë lejuar të qëndrojnë në qendrën e votimit dhe të monitorojnë procesin. Gjithashtu ka denoncuar rastet e demokratëve që nuk janë lejuar të votojnë. Edit Harxhi gjithashtu edhe pak minuta më parë denoncoi raste konkrete ku ka pasur votim familjar, fotografim të votës. Nuk janë lejuar demokrat të votojnë pasi u shtojnë që nuk e kanë emrin në listën e votimit. Ka pasur probleme me vëzhguesit e kandidatëve sipas zonjës Edit Harxhi. Megjithatë, akuza më e fortë ka ardhur nga kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Bujar Nishani, i cili ditën e sotme e ka cilësuar një maskaradë elektorale, ka hequr paralele mes procesit që po zhvillohet sot në Partinë Demokratike e zgjedhjeve të 25 prillit, aq shumë të kontestuara nga PD-ja. Ndërkohë, Olta, në krahun tjetër zoti Gjana me sa duket i hodhi poshtë këtë akuzë apo jo? Po, në fakt, zoti Bashë është mjaftuar me deklaratën e tij të mëngjesit, kur votoi, nuk ka reaguar më. I vetmi që ka reaguar dy herë ka qenë kryetari i komisionit qendror të zgjedhjeve, zoti Emin Gjana, i cili ka deklaruar se nuk ka parregullsi. Rastet kur janë përjashtuar vëzhguesit kanë të bëjnë se ata nuk kanë respektuar procedurën që duhet të ndjekur, e deri më tani, sipas tij, procesi po shkon në rregull. Olta, për të sqaruar pak pretendimet e rivalëve të zotit Basha, për te denoncimeve të tyre, a i qonë ata ky lloj qëndrimi drejt mos njohjes së procesit zgjedhor në PD dhe a kanë ata një trup ku mund të ankohen për këto probleme që po parashtrojnë? Deri më tani asnjë prej kandidatëve nuk ka folur për mosnjohje zgjedhjeve. Ata janë mjaftuar tek fakti e parë denoncimi publik e çdo parregullsie dhe janë munduar ta dokumentojnë çdo parregullsi, duke ftuar dhe anëtarët e Partisë Demokratike që nuk janë lejuar sot votojnë që të paraqesin emrin, kartën e anëtarësisë dhe çdo detaj në mënyrë që të dokumentohet. Sipas statutit të Partisë Demokratike ka një komision ankesash i kryesuar nga zoti Arben Ristani ku çdo parregullsi për çdo proces në PD mund të godit. Por, si që dim tashmë, komisioni nuk është ngritur asnjëherë, vetëm është zgjedhur kryetari. E rrjedhimisht nuk ke se ku të ankohesh sot asnjëri prej kandidatëve, pavarësisht nëse konstaton apo jo parregullsinë në zgjedhje.
Ndërkohë, një mesazh i rëndësishëm ka ardhur sot dhe nga Zoti Berisha që ka lënë të hapur mundësinë sërish, duhet thënë, të rikthimit në krye të Partisë Demokratike. Si është pritur kjo deklaratë? Në fakt, brenda pak ditëve është e dyta herë që lideri historik i Partisë Demokratike, ish kryetari PD-s, ish kryeministri Sali Berisha, deklaron se është i gatshëm të rikthehet në drejtimin e Partisë Demokratike. Megjithatë, për çon konkret, ai sot nuk është kandidat, e ai ka bërë edhe një gest i cili është patjetër një gest politik. Ka shkuar në zyrën e kryetarit aktual të Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, e ka qëndruar për rreth 2 orë me të. Ndërkohë, për ta mbyllur, si do të procedohet pra me mbylljen e procesit dhe numërimin e fletëve të votimit? Kur pritet të kemi një rezultat? Procesi përfundon në orën 19:00. Në këtë moment mbyllen të gjitha kutitë e votimit. Këtë herë ndryshe nga më parë është vendosur që vota do të numërohet aty ku njerëzit kanë votuar, pra në 76 qendrat e votimit që janë ngritur sot në të gjithë vendin. Kështu që për këtë arsye mendohet që për 2 deri në 3 orë të kemi një rezultat se kush i ka fituar zgjedhjen e Partisë Demokratike. Por më pas do të pritet që të vijnë proces verbale dhe kutitë e votimit nga gjithë Shqipëria dhe nesër në 8 të mëngjesit është vendosur që do të shpallet rezultati përfundimtar. Por kryetari i ri Partisë Demokratike do të mësohet sot në mbrëmje padyshim. Olta, faleminderit për gjithë këto të dhëna që solle drejt për drejtë nga selia e Partisë Demokratike. Ne do të vijojmë me të tjera informacione. Një tjetër plagosje me armë zjarri ndodhi rreth mesnatës së të shtunës këtu në Tiranë. 34 vjeçari Ergin Gjoni u qellua me pistolet duke rrezikuar jetën e tij. Policia arrestoi autorin e dyshuar, Klajdi Shanaj, 33 vjeç, dhe shpalli në kërkim vëllain e tij, Ramandi Shana, 25. Dy vëllezrit akuzohen për vrasje të mbetur në tentativë dhe mbajtje pa leje. Gjithashtu u shpall në kërkim Valter për shpalaj për moskallëzim të krimit. Ngjarja ndodhi pas një konflikti banal, ndërsa i plagosuri ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Pronari i një lokali në plazhin e Darzezës dhe tre punëtorë arrestuan nga policia e Fierit. Ata u gjetën duke ndërtuar pa leje, duke pushtuar hapësirat publike në Bregdet. Policia e Fierit ka arrestuar 4 persona pasi po ndërtonin pa leje një lokal në plazhin e Pishporos në Darzezë. Sipas policisë, pas kontrolleve në këtë zonë, u konstatua se administratori i lokalit, Gjimi Hasanbega, po ngrinte një lokal dhe po zgjeronte hapësirën rreth tij, duke zaptuar bregdetin e plazhit. Gjithashtu policia arrestoi dhe tre punonjësit, Genci Toska, Aleksandr Kopili dhe Edmond Cilo, të cilët u kapën në flagrancë duke hedhur beton në plazhin publik. Katër të arrestuarit do të përballen me akuzën e ndërtimit pa leje. Aksioni për parandalimin dhe goditjen e objekteve pa leje është zhvilluar edhe në qytetin e Tiranës. Policia arrestoi Artan Osmanin dhe Gazim Lilën, të cilët po kryenin punime pa leje në lokalet e tyre. Pastrimi i bregdetit nga hapësirat e zaptuara pa leje dhe prishja ndërtimeve pa dokumente është shpallur si prioritet nga qeveria, ndërkohë që aksioni po vijon në Konispol, Velipoj dhe së fundmi edhe në zonat e tjera bregdetare. 4 persona u plagosën në një aksident rrugor paraditën e kësaj të diele në aksin Fushkruje Tiranë. Aksidenti ndodhi në afërsi të fshatit Larushk, ku një makinë tip Opel u përplas me një mjet tip Benz. Nga godita e fortë morën plag të shumta në trup 4 pasagjerë, të cilët u dërguan me urgjencë drejt spitalit. Shkak për këtë përplasje dyshohet se u bë shpejtësia e lartë. Këto janë edhe pamjet e aksidentit të ndodhur pranë në Fushkrujës. Ndonë se ndodhe në Velipoj për pushime, turistët vëndas dhe ata nga Kosova dolën këtë të diel në një protest. Ata thanë se mungojnë rojet bregdetare duke shtuar kështu rrezikun e mbytjeve në det. Vdekja një 40 vjeçari në plazhin e Velipoje si pasojë e infarkti që pesoj pasi u fut në det dhe ardhja me vonesë shërbimit mjekësor ka bërë që të protestojnë turistët që kanë zgjedhur këtë zonë për të kaluar pushimet. Pjesa më e madhe e tyre nga Kosova, ata kanë kërkuar që përveç ndihmës mjekësore, të vendosen edhe rrojet bregdetare që mungojnë, edhe pse ka nisur sezoni turistik. Emergjenca është vanur shumë, se me siguri ai mundet ka pas infrakt, po ka shumë edhe më shvetu. Ton këta pushues, këtu spakti duhen më kon 3 emergjenca. Elos pushtetin shqiptar që
do të me pas mbi këqyrsa e pregdetit këtu, që me pas shpëtimtar. Ndër të tjerat ata kanë kërkuar edhe dezinsektimin e zonës, për shkak të mushkonjave që janë shtuar kohë të fundit. Mungesa rojave bregdetare është një problem me të cilin pushuesit janë përballur edhe vitet e kaluara. Maturantët zhvilluan sot protestën e dytë për provimin e matematikës, duke i kërkuar ministrit të arsimit që të ulë pragun e pikëve. Sipas tyre, testi i zhvilluar ishte i vështirë dhe ndryshe nga orientimet që kishin marrë gjatë vitit. Të rinjt pretenduan se pandemia i penalizoi ndjeshëm në procesin e mësimit dhe kërkuan tolerancë në vlerësim. Maturantët fillimisht protestuan përpara ministrisë së arsimit duke bllokuar qarkullimin dhe më pas u zhvendosën drejt të qendrës së shërbimeve arsimore. Ata paralajmëruan se do të vijojnë protestat e tyre derisa të marrin një zgjidhje konkrete nga institucionet. Periferia e Tiranës ofron shumë mundësi për të eksploruar vende të reja me biçikletë. Gjatë një takimi me ambasadorët e ciklizmit, Erion Veliaj tha se bashkia mbështet përdorimin e biçikletës për turizëm dhe zhvillimin e ekonomisë në fshat. Këtë sezon turistik, Tirana vjen me risi sa i takon eksplorimit të shtigjeve në disa zone periferike të kryeqytetit që mund të përdoren nga ciklistët. Kryetari i bashkisë Erion Veliaj tha se tashmë me infrastrukturën e re për biçikleta, të gjitha pasionuarit pas këtij sporti mund të vizitojnë këto zona, duke ardhur në ndihmë dhe ekonomisë lokale. Tani që Tirana është përtej asaj Tiranës urbanizuar dhe përfshin këtu edhe zona rrethuar nga lapidari ku janë fotot më klasike të qytetit poshtë, atu dhe vende më të larta siç janë Dajti, Shëngjergji, Albastari, Saldajti, Krapa, Bajdushku që është kthyer tani në një super ambient për ciklistët. Në ndimon jo vetë për të promovuar kulturën e biçikletës, po dhe për të fuqizuar park ekonominë lokale. Velia i shtoj se është i rëndësishëm promovimi i sportit të ciklizmit, për të ullur përdorimin e makinave, për distancat e shkurtra brenda qytetit. 70% të udhëtimeve me makinë në Tiranë janë për distanca më pak se 5 km, në kuptoj të kështë të shkojnë Durrës. Po të blesh bukë me makinë, të shkosh dhe kafje, lagjës me makinë, të shkosh të hedhësh plerat me makinë, pra për distanca disa qindra metra ose më pak se këto kilometra, ky numër 7% që është i egzageruar. Veliaj në takimin e tij me ambasadorët të ciklizmit u shpreh se ishte një sfidë bashkisë së Tiranës që të ndërtohen kursit dedikuar biçikletave, si në përditshmëri, ashtu dhe me i përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe mirë u takofshim.